Punojna me njerëz që kanë nevoja të veçanta, ata na paketojnë kafën edhe e bojnë online delivery. Është në vend 4 që e bën kafën më të mirë në botë. Na i provojnë na 20.000 kg në vjet. Këtu ku e kena Ferdinand kafen, e kena edhe dy Airbnb e nalt. Unë jam rrit këtu, jam lind këtu. E, babi jam ka ardhë para 40 vjetësh në Bern. Tana, unë jam lind këtu, kom shku në klasën e parë këtu në Zvicër, klasë 2, klasë 3 jena kthy në Maqedoni në Kërçov, klasë 4 jena kthy apet në Zvicër, shkaku luftës të na. E pin klasën e 4 jam në Bern. Po unë e kom kry zanatin si kamarier, tana më ka pëlqy për herë me bo kafe të mira kështu të shishme. Tana, kom thonë, po du me bo një produkt temën, edhe qështu e ka nisë. Pi hobit.